Andëshehi dhe Adlegja Ravina po vazhdojnë të ruajnë shoqërinë e krijuar brenda përputhë. Shokët shprehen vazhdimisht afërsinë me njëri tjetrin, por është shoku po ai që të ndjerë bluf, siç ndodhi kësaj radhe. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbiz shqiptar. Në një bisedë me ndjekësit, Andi pyet se cila është arsyeja ndarjes nga partneri apo partnerja. Kësaj pyetje privat ju përgjigj edhe Adleu, por u nxorr zbuluar nga Andi. Ishte konkurrenti nga Jakova, bërë sigur i dashuruar duke thënë: ja hapa zemrën, ishte prehë dashurin shumë, iku dhe më la. Cilës nga ato Adleu Gjaravina, shkroi Andi duke nxirr zbuluar shokun e tij.